Sajmir Muzikanti, polis bashkjak dhe Sergjo Cani, polici patrullës së përgjithshme në komisariatin numër 1 në Tiranë, janë arrestuar nga Agjencia e Mbikëqyrjes Policore. Efektivet akuzohen se duke shpërdoruar detyrën, i kanë vjedhur me forcë dy të rinjve një shumë parash në zonën e liçenit artificial. Nga hetimet rezulton se policët jashtë detyrës i kanë ushtruar presion të rinjve se do t'i arrestonin për mbajtje hashashi. Të gjendur në këto kushte, ata kanë bërë kallëzim në komisariat ndërsa Agjencia e Mbikëqyrjes Policore po verifikon nëse ka të dhëna që prej këtij abuzimi me detyrën të kanë rënë edhe qytetarë të tjerë.